Zonja Naime, ajo që dëgjova në kronikë ishte se jeni martuar, sa vite keni? Ka 5 vjet. 5 vite. 5 vjet e gjysmë. 5 vite e gjysmë. Jeni bërë dhe nën. Po. Sa vjeç është djali? 4 e gjysmë. 4 e gjysmë. Ndërkohë bashorti është 70 vjeç. Po, ka që bje. Ju vendosët të martoheshit në një moshë të madhe, por edhe ta merit bashortin, burin të uaj, në një moshë akoma më të madhe se vetja juaj, ju jeni 40 tashmë dhe ai është 70 vjeç, për shkak se dhe jeni paragjykuar në zonë ku keni jetuar, por dëshirohet të bësh edhe nën. Po, që falë zotit, të kishe familje. Zotit, po. Martesa juaj ka lidhje me ndarjen? Jo, si është, ku di mu, se nuk jam fot matë e qema, nuk kam... Zoti Myrteza ka qenë i divorcuar, momenti që ju e keni njohur? Apo i martuar? I martuar, anë, si është, nuk kam ma shumë matë pjesë, nuk jam ndërhy, e kuptovish. S'kam ndërhy fare matë pjesë. A ka kontakte sot ai me fëmijët? Kontakto me fëmijët, sa përkëshon, sa me thanë, po. Familja juaj, ju mbështeti për këtë martes? Jo. Unë e kuptoj, ti e ke bërë për të pasur një familje. Për të pasur një fëmijë. Për të bërë nën. Vesh të bëmë nën, asë i gjëmë atë. Ju keni qenë atë kohë 35 vjeç? Po, 35, a që bje. 34 për 35 vjeç keni qenë. Po, po. U dashuruat me këtë person? Jo, më thjeshtë, ishte tip shkes i kështu. Nuk ishte zgjidhje tjetër për ju? Po, sigur, thash, në prindit mos të bëhëm barra, në unë të shoh jetën time si gjithë tjerit.